Mira e migrantë të cilët kishin hyrë në vend për të kaluar pushimet e verës, tani kanë nisur të largohen. Për të përballuar fluksin e lartë të lëvizjes, autoriteti portuali Durrësit, bashkë me të gjithë operatorët e tjerë portual, kanë marrë masat që edhe largimi të jetë pa pengesa, ashtu siç ishte ardhja e tyre në fillim të këtij muaji. Në shërbim të emigrantëve janë vënë 32 sportele, ndërkohë që emigrantët që udhtojnë bashkë me automjetet e tyre kanë hyrje të veçantë, duke bërë që përpunimi të përshpejtohet. Shtimi i numrit të tragedeve që lëvizin në linjat që lidhin Durrësin me Barin dhe Ankonën kryesisht, kanë bërë që të mos shfaqen problemet e mbingarkesës. Burimet zyrtare të autoritetit portual kanë bërë të ditur se gjatë dy ditëve të fundit, mbi 10.500 udhëtarë kanë shfrytzuar tragedet për të nisur drejt porteve të Italisë. Numri udhëtarëve që kanë bërritur ndërkohë në Durrës ka qenë shumë më i vogël, vetëm 2.500. Nga të dhënat mësohet se numri udhëtarëve që janë larguar këto ditë me tragede ka qenë 4 herë më i lartë se sa ai udhëtarëve që mbërrin në portin më të madh të vendit. Në këto dy ditë nga porti i Durrësit drejt Italisë janë nisur 8 tragede. Sipas parashikimeve, java e ardhshme, që janë edhe ditët e fundit të muajit gusht, do të shënojë fluksin më të madh, pasi shtatori duhet i gjejë emigrantët pranë vendeve të tyre të punës.